Taulen Shahmani dhe Valbona Duniku kanë qenë kandidatët e radhës që kanë prezantuar platformat e tyre për drejtimin e Partisë Socialiste në njësinë rrethina. Kjo njësi e cila konsiderohet edhe si bastion i së majtës në Bashkinë Shkodër, ka kryer edhe dëgjesën publike për zgjedhjen e organeve drejtuese. Bashkëkryetarja e Partisë Socialiste Mirela Dodaj në fjalën e saj vlersoi rëndësinë e këtij procesi i cili paraprin përgatitjeve për zgjedhjet e vitit 2023. Ky proces është një proces që vjen si nevojë brendshme për ristrukturimin e partisë në mënyrë që të bëhemi gati për përballjen e ardhshme elektorale, atë të zgjedhjeve lokale të vitit 2023. Nga ana e tyre, dy kandidatët kanë paraqitur platformat para anëtarëve të kësaj force politike. Mendoj që ambicia ime për të qenë kryetar i Partisë Socialiste për një orë rrethina bazohet në disa arsye. Jam njohur shumë i mirë i këtij territori, problemet socio-ekonomike të cilat me mbështetjen tuaj dhe me punën tonë do të mundohemi shumë që t'i minimizojmë. Strukturat e Partisë Socialiste rrethina kanë nevojë të kenë një frym të re, të kenë më shumë përfaqësi të gjinisë femër. Gjithashtu të mbështetemi fort tek themelet tona, tek elita e Partisë Socialiste që disa prej tyre sot janë këtu. E ardhmja shoqërisë e njëjë duhet të ketë mbështetje dhe një shtysë që nesër të jetë një zë fuqishëm vendimorrë. Kjo duhet të nisë nga përfshirja edhe më e madhe e tyre në organizata dhe struktura, si dhe në listat për anëtarë të shiu i bashkiat. Këto dhe shumë të tjera shpresoj të mjepet rasit të zbatojnë në të mirën tonë si njësi dhe në të mirën e Partisë Socialiste në të rësi. Partia Socialiste në Shkodër ka nisur procesin e përzgjedhjes së krerëve në njësitë vendore, procesi cili pritet të përmbyllet brenda muajit gusht.